një shmëris e ngjyrave edhe stilin që ju preferoni. Klasik, modern, orient ose barok. Mobiljet që ne ofrojmë janë të gjitha të prodhimit italian, konkurruese madje edhe në tregun europian. Cilësia e lartë, originaliteti, format e përsosura, spikasin tek mobileri Mali. Adresa, mobileri Mali përballë kishës ortodokse dhe filiali 200 metër larg zogut të zi drejt stacionit të treni. Autobuzi të tretë, misja në orarë. Pa 7.10, kjo tarë të ratë, u të tërë me autobuzi në tyre. Nikometa i Travel and Tours garanton udhëtim komod dhe korrekt dhe mbi të gjitha pas 17 vitesh nisja nga Fieri çdo ditë në orët 6, 16:30 dhe 19:30 tek agjencia Nikometa i përballë valutës, ndërsa nisja nga Athina çdo ditë në orën 8, 18:30 dhe 20 nga zyra tona të reja në Papandaqis Deliani 21 me taksur Gio përballë metro qen. Ndërkohë ju kujtojmë se me blerjen e 5 biletave Likometaj, të gjashtën e përfitoni falas. Tashmë në zyrat Likometaj, presim edhe bileta autobuzi për në Itali. Nisja çdo të shtunë ora 10 me destinacion Brindisi, Napoli, Rom, Firenze, Bergamo dhe kthimi ditën e anë nga Italia. Udhë të mbarë.